Po e s'ka lidhje fare, do më thënë me pjesën tonë, nuk kemi lidhje fare, ne kemi dhe miq atje, shkoj dhe do shkoj përsëri sa herë të dua, nuk kam asgjë absolutisht as për të fshehur, as për të treguar, jam thjesht kam ikur të kënaqem me shoqet e mia dhe do e bëj përsëri. Nuk ka asgjë të keqe dhe kaq. Kaq. Shkojmë tek ikun do e presim. Meqenëse